i dashurisë, i apostull Pavlit. Himni i dashurisë i apostullit të shenjtë Pavël e gjejmë të shkruar prej tij në letrën e parë drejtuar korinthianëve, nga kapitulli 12, vargu 31 deri në kapitullin 13, vargu 13. Kini zell për dhuratat më të mira dhe ju tregoj një udhë shumë më të lartë. Nëse flas gjuhët e njerëzve dhe të ëngjëjve, por nuk kam dashuri, u bëra bakër që kumbon atë cimbal që buqet. Edhe nëse kam profetësi dhe di gjithë misteret dhe çdo dituri, edhe nëse kam gjithë besimin sa të lëviz nga vendi male, por nuk kam dashuri, nuk jam asgjë. Edhe nëse do t'jap gjithë shka kam për të ushqyer të vobektët, dhe nëse do të dorëzoj trupin tim që të digjem, por nuk do t'kem dashuri, nuk kam asnjë dobi. Dashuria është zemërgjerë, bën të mira. Dashuria nuk ka zili. Dashuria nuk krekoset, nuk fryhet, nuk bën të shëmtuara, nuk kërkon të sajat, nuk zemërohet, nuk mendon të keqen, nuk gëzohet për padrejtësi, por bashkë gëzohet për të vërtetën. Të gjitha i mbulon, të gjitha i beson, të gjitha i shpreson, të gjitha i duron. Dashuria kur nuk bie poshtë, qofshin profetësi do të shfuqizohen, qofshin gjuhë do të pushojnë, qoftë dituri do të shfuqizohet, sepse pjesërisht njohim dhe pjesërisht profetizojmë. Po, kur do të vije për kryera, atëherë ajo që është e pjesshme do të shfuqizohet. Edhe tani mbetet besim, shpresë, dashuri, këto të trija. Dhe më e madhja nga këto, dashuria. Dashuria të gjitha i beson, të gjitha i shpreson. Ky është vargu në të cilin do të marrim në shqyrtim në këtë emision të dashur dëgjues. Besimi për të dashuruarin është i vetkuptueshëm pasi e gjithë jeta dhe sjellja e tij jep garanci për këtë. Të paktën reagimi i parë i atij që ka dashuri është pozitiv ndaj gjithçka që thot ose bën i afërmi. Logjika zhvendoset në plan të dytë. E kundërta ndodh me atë që nuk ka dashuri. Automatikisht përgjigjet jo për çdo gjë që thon të tjerët. Më vonë mund të ndërhyjë logjika që të shqyrtoj nëse është po. Pra, reagimi ynë i parë, ai spontan, bëhet zakonisht grupprove që nxjerr në pa përmbajtjen e ndjenjave tona. E duam, jemi të favorshëm ndaj dikujt, ose jemi kundërshtar dhe grindavec ndaj tij. Besimi padyshim është aliazh i dashurisë, e cila kishte kalitur lidhje të pafthyer miqësie midis Davidit dhe Nathanit. Midis Vasilit të Madh dhe Shën Grigor Theologut dhe midis shumë të tjerëve me shumë veta të tjerë. Siç thamë dhe më parë, ai që do, edhe nëse i dashur i bën keq, nuk humb besimin ndaj tij. Dashuria e zjartë, spontane e apostull Petrit për Perëndin njeriu e bëri që të besoj, ose në qoftë se ai do të urdhëronte, do të kishte mundur të ecte mbi valën e liçenit, që të shkonte tek i adhuruari. Dhe nuk u gabua, eci. Por edhe në rastin e lavdires, e cila e pranoi Krishtin si shpëtimtarin, dhe kështu fitoi ndjesën dhe drejtësimin, sepse deshi shumë.
Dhe në fillimin e veprimtarisë publike të Zotit në Kana të Galilesë, e tërshenjta jonë shfaqi besim absolut tek predispozita përdorëse dhe dashuria e birit të saj, edhe pse nuk tregoi besim tek fjalët e tij të rrëmbyera në dukje. Siç thot dhe ungjilli, i thot Isui, "Çfar ka midis meje dhe te, o grua? Nuk erdhi akoma ora ime." U thot nëna e tij shërbëtorve, "Çfar do thot, bëni." Dhe shërbëtorët bën çta hylincja, dhe bën që tha atyre Krishti, i cili bërë atër ujnë verë. Edhe afër fundit të veprimtarisë publike të Zotit, Martha beson se Perëndi njeriu është ngjallja dhe jeta e të gjithve, pra edhe e vëllait të saj Lazarit shumë të dashurit. Në pyetjen e Zotit, ajo i thot atij, po Zot, unë kam besuar se ti je Krishti, biri Perëndisë, pasuesit e të cilit nuk do të vdesin kur. Dhe pas pohimit të besës së saj, Isu i realizon premtimin e ti të qarë që i kishtë dhënë dhe ngre vëllane e saj. Mrekulli e pa të gjuar, e pa parë dhe pa përsëritur. Kështu e shpalli mrekullin, era e dekompozimit të kufomës. Askush tjetër nuk ngjalli një të vdekur, i mikpritur, 4 ditë plot brënda varit dhe havit. Donte Isui Martën dhe motrën e saj dhe Lazarin me dashuri pa dyshim reciproke nga ana e tyre, siç e pikturon me kthjelltësi ungjëllori Johan, që ishte i pranishëm në këtë ngjarje. Dashuria të gjitha i shpreson edhe pendimin, ardhin në vete edhe përmirësimin e të afërmit. Merë shembul nga shpresa e bujku të Biblës. Dikush kishte një fik të mbjell në vreshtin e ti dhe erdi për të kërkuar frut në të dhe nuk gjeti. Dhe tha tek vreshtari, ja 3 vjet po vi duke kërkuar frut në këtë fik dhe nuk gjej. Prije këtë, pse zëkote dhe dheun? Por ky duke u përgjigjur i tha, Zot, lërë edhe këtë vit, derisa të gërmoj rreth ti dhe të vendos ple, dhe ndoshta bën frut, për ndryshën të ardhmen do t'a pres. Ishte një paravoli e Zotit tonë Jezu Krisht që të vullos në mendjen e dëgjuesve të ti, zemërgjërsin dhe shpresën e Perëndisë për shpëtimin e tyre dhe së bashku që t'i zoj për sa kohë zgjatet ky vit, që të mos priten si të padobishëm. Dhe paralelisht me paravolin kemi dhe sjelljet e shpëtimtarit. Kemi në orën kulmore të fundit të jetës së tij toksore dhe konkretisht në darkën mistike, momenti që bëri çmos që Juda të mençurohej dhe të vinte në vete, bërë gjithçka deri në çastin e fundit. Domethënë në fillim u paralajmëron apostullëve të tij pësimin e tij. Është një njoftim indirekt tek nxënësi intrigant se e di se çfarë do të pasonte. Në vazhdim qorton frikshëm kundërshtarin e Perëndis me anë parlajmërimi. Mirë ky njeri thot, në përmjet të cilit biri njeriu dorëzohet, do të ishte më mirë për të nëse nuk u lind. Pasta Juda duke imituar nxënësit e tjerë pyet gjithashtu, por me hipokrizi, që mos do të bëjë ai tradhtari? Dhe atëherë mësuesi i përgjigjet qartë. Ti the, thuhet se Zoti e kishte vendosur Judën pranë tij në vend të nderi, ndërsa nga ana tjetër ishte Johani. Le të mos harrojmë se Iskarioti zotronte një post të shquar dhe të lartë në bashkësinë e të 12-ve, pra ishte arkëtar i tyre. Të paktën e dim se Petri nuk ishte pranë Isuit, pra ai, që ishte korifeu, i bëri një shenjë nga larg Johanit që të pyese kush do të ishte tradhtari. Pra, me që Juda ishte afër tij, i tha Krishti me zë të ulët, ti the, dhe me sa duket nuk e dëgjuan të tjerët. Kishte si qëllim vetëm zgjimin e nxënësit të pavyer.
Voni afron për sëri me nderim një co buk që e kishtë njërë a I vetë në kup. Buka nuk aloj në shumë duar që të arrit të këmarsi, edhe kjo është një shenjë se ju dhe arrin të afer. Dhe me njerë bën përpjekin e fundit për të papenduarin e kurdisur nga satanaj. Pra I thotë, atë që bën, bëje shpejt. Edhe është si të thoshte, nuk shpëton asgjë nga unë. Juda Dinaku mbeti zemërgur, por nga ana tjetër ka një mori njerëzish të tjerë që u shpëtuan. Ashtu si Shën Monika shpresonte dhe vuante duke u lutur për birin e saj, plank prishës atere, Agustinin që ai të kthej në krishterim. Por, njeriu që ka dashuri shpreson edhe në të mirën e tjetrit, edhe në pendimin e tjetrit. Sigur se është edhe kjo histori emocionuese që do ndajmë së bashku me ju. Avrami ishte një asket shpirt mbajtës dhe që futej në shtëpi publike që të nxirrte nga balta mbesën e tij. Shenjti ishte eremit në shekullin e 3 në Mesopotami. Kishte afër tij Marin që në mosh 7 vjeçare dhe që ishte vajzë jetime të vëllait. Murgu I mësoi shkronjat dhe virtytin, derisa Maria, 20 vjeçare, mëkatoi me një murg që vizitonte xhaxhajin e saj. U dëshpërua atëherë dhe u bë lavdire. Gjerondi pas 2 vitesh mësoi ku është delja e humbur dhe I bukur me gjithë asketizmin e tij u shndrua si ushtar kalorës plak, pa moral dhe shkoi në shtëpi publike. Ai, që ishte kreshmues mbi njerëzor, hëngrimish dhe piu verë së bashku me të mbesën, dhe vetëm kur utëroqën të dy, e inkurajoi duke thënë se Perëndia pranon të qaret e saj, dhe mori pas fshehurazi. Maria u bë shenjtore, dhe për më tepër fitoi dhuntin e mrekulli bërjes. Kujtimi I saj festohet më 29 tetor. Dashuria të gjitha I duron. Pra, le të vazhdojmë të flasim të dashur dëgjues të emisionit Himni Dashurisë për një tjetër varg të këtij himni kaq të bukur që thot Dashuria të gjitha I duron. Edhe këtu kemi dy lastar nga e njëta rrënjë. A. Duron mundime vullnetarisht për hirin e vëllait duke bërë punët e lodhjes së dashurisë. Këtë e trajtojmë në një tjetër emision nga degët e mirëbërjes, pra në bërjen e së mirës, por kryesisht B. Duron mundimet nga ana të afërmit. Kjo ka lidhje me zemërgjërsinë. Durimin e paralizuam me vaj në rrothat e jetës, vetëm kështu ecën ajo. Çdo njeri që jo vetëm nuk na do dhe nuk na nderon, por disa herë dhe na krijon armiqësi, ngacmime dhe të këqija, duhet ta duam më shumë dhe ta përdollojmë sipas urdhrit të Perëndisë, sepse bën padrejtësi më tepër kundër vetes së tij. Ndërsa ne na shkakton dobi shumë të madhe, porosiste në testamentin e tij shën Athanasi në Athos. Oshënari para se të imponuaj të tjerëve tek nxënësit e tij, ishte imponuar vetes së tij. Si ta kuptojmë këtë? Nënkuptojmë një rast tragjik kur Satanai, I cili kishte pësuar katastrofë nga Athanasi, nxiti një bindës së tij që ta urrente deri në vdekje dhe të bënte atentat, pra që ta vriste. Dhe kështu pra një nat, I armatosur me një thik, shkoi tek qelia e avajt, I cili pikërisht lutej për murgun e pamurgëruar. I ligu I padruajtur trokiti në derë dhe I lumuri doli, ndërkaq duart që për pak do të vrisnin atin e ti, befasisht u fishkën dhe thika I ra, sa që mizori mashtruar nga djalli I ra I friksuar dhe I dërmuar shpirtërisht në këmbët e të bekuarit, duke I lypur ndjes. Jerondi më pas ndezi një lambath,
pa veglën e mpret vdekeprorse dhe kuptoi. Fali thorsin e atentatit, e puthi, i dha dhurata dhe urdhuroi që të mos zbulonte tek të tjerët absolutisht asgjë. E deshi akoma më tepër, aq e deshi, sa kur ai vdiqe qau më tepër se të gjithë. Porosin që t'i durojmë të pa drejtët në inesh, e zbatojmë e për pikmërin e pak apërsyër ligjvën si më i math, duke lën shëmbull, kështu për ne që të ecim në gjurmët e ti. Duke qënë përëndi, u quajt i demonizuar, i panjollshëm, u konsiderua grykës dhe pjanec dhe mëkatar si mik i doganierve dhe mëkatarve, apatik, pa pasion dhe vese. Mësoj duke dëshiruar shumë herë që t'i mblidh dhe Jeruzalemasit keqdashës dhe armisor, si kloçka që mbledh me dashuri zojsh dhe vegjir në nënkrat e saj. Duke ndjekur hapat e Krishtit, Pavli duron fëmijët e vegjir të ti, duke pësuar për herë të dytë dhimbjet e lindjes shpirtërore të tyre, që t'i rilind pas rënies së tyre. Duron gjithashtu dhe oshënar Agathoni, dhe plotson pretekstet paranojake të një lebrozi, të cilin e gjeti në rrugë që të dëgjoj në fund nga ai i cili shijoi mirëbërjen. I bekuar je o Agathon, nga Zoti në qiell dhe në tokë, para se të zhdukej, sepse ishte një angjëll i Zotit, që erdhi që ta provoj. Duroi një kallogjer perëndi dashës i rondin e tij, i cili i kishte rëshqitur në amoralitet. Kur havaji dështuar ikte së bashku me gruan, sepse nuk mundeshin të duronin vrasjen e ndërgjegjes që shkaktonte përkushtimi i tij, i ndoqi dhe ky. Atëherë i thirrën mendjes dhe u penduan. Ai u kthye mbrapa, ajo shkoi në një manastir. Gjithashtu duroi edhe Akaki, një tjetër shembull i durimit, një bindës i pavdekshëm i shkallës, dhe fitoi kurorën, pothuaj martirike. Për më tepër fitojnë pas vdekjes edhe jerondin e ti të pamëshirëshëm dhe të egër, që e kishe shkaktuar kurorën martirike në përmjet mundimive të ti shumë të ashpra. Tregon pra shkalla se kur vdiq Akaki dhe jerondi ti i padobishëm, njoftoi një avat të famshëm, a i që dinte gjendjen e lartë të riut, ju përgjish, më beso, nuk e besoj. Tjetri efton që të shkojnë së bashku të kvari. Ati murgu ishë ndëruar i thore të vdekurit. Vëlla Akaki, vdiqe, edhe bindë si shpirt mirë duke treguar bindje dhe pas vdekjes, përgjigje të kjerondi madhë. Si është e mundur o atë, të vdes njëriu punëtori bindjes? Atëherë u dhëzue si gjoja shpirtrori ti duke u trembur dhe e qarë ra me fytyr në tokë. Në vazhdim kërkoj nga igumeni tyre një qeli afër vari dhe jetoj atje me mençori dhe pasërti për të ardhmen, duke o thënë gjithmonetërve, kam bërë vrasje. Kështu durimi i shenjtit shpëtoi dhe shpirtin e mësuesit të tij. Dhe në përfundim, në mbyllje të këtij misionit, le të themi edhe diçka tjetër. Shumë shpesh dashuria formohet në flak vesonjëse për oshënarët që sprovohen në furt trishtimesh, ashtu siç ndodhi edhe me tre djemt e dhjatës së vjetër. Dëgjuat, himni i dashurisë i Apostull Pavlit.